Alo? Cochon! Jam profesori. Ha, shka përdoj. Alem? Ha? Qysh profesori të shka përdoj? A di që ki i provim? Au, kum haru krejt pasha zotin. O, pasha zotin me së mund se së sënë vi. Po, së mund është me ardha? Jo, pasha zotin nuk mund. Se, që a ki që sënë po vjen? Vallohi, kum pi, bari, profesor, jë mbon tuk. Nuk me me vazit një akojt në unë. Më shke hangër bari, si. O, kur hangë shav isha, po me bo me pi, shka po vajtë që. Kalem. Kuko që, nishtë po mësillet, hej. Kalem. Ha. Êshtë qështje fakulteti, është qështje serioze, dosh me ardhë pa tjetër. Hani, hajde merëm. Që, hajde merëm. Paguje një taksi e jam e njerë. Hajt, hajt se përvi. Shpejt me ardhë. Hajt. Po? Sa shpejt e erdhe? Po, që të më konë. Po? Që së një zonë shaderën me hi. Po, a? Nuk ka të rëllu me më kërë. Pa, edhe që ki provim? E di i valohi, po... Po? Pi të bore, bërë të ta ka përcej ma letë. Po, a? Po, pa shazutin. A dollë më ullë edhe më përgjegjë me njera, apo në kom? Në kom përri. A në kom përri? Thej që të bomban të elon këtu se... Ta një marë ka daj. Sa kiza për ishtë ishë në dërbën. Si, po kishë, gëvëra ta një më po kishë. Je në universitet? Pa, në tash bomban këmë marë, këmë rusa, kësë këmë po. Mirë, se jemi vonu. A? Okay. I kam disa pyrë. A një për dalë ma që ka unë, mërë që to. A? Pak ma larkë për rejë. A? Po, mërë të këtë. A po, a? Po, dhe? Po, filloj me pyrë tjemi njera. Ajt. Në regull, pyrë tja parë, sa kilometra është djeli larkë për i toke? E di i për pikëshyri se një kilometra me vëmja ushtë në përbitë, ka zërë. A po, a di e di sa? Kam nga përzita, a? Po, valoj, me ta largut me rrinë, ja është, sakt është. Sa është fix? Është 145 milion kilometra largë tukës. Po? Për të, shpejtësia dilit, shpejtësia dritës arritë për 8 minuta e 20 sekunda në tukë nejë. Që? Ka herë e vëna, pak dhe në nëmë, ma shumë s'ka bova. Për gjigje sakt veç, a? Po, është. Këtë është, më shumë një. A po, a? Po. Po mirë, po shpejtësia dritës? Falna pak për shpejtësinë e dritës. Shpejtësia dritës është 300.000 km në sekundë, maj shpejta. Njëherë për njëherë është fenomeni maj shpejt në univers. Me këto e mosin kohën, i mosin planetës e në largë, njëherë për njëherë s'ko një gjetje ma të shpejt. Me shpejtësia dritës. Njëherë shpejtësia dritës të përre. Edhe gjithë shka të tentuat, nëse kalohet shpejtësia dritës është... A tërë në veç e thymë. Dhe dalim dimenzionën e tri. A, mirë shumë. Qëfar forme ka toka si mastejë? Pa shë zëtë na imë thujë në Romulakve, qatë shumë këmë pibore, këjtë rashë ma qëtë. A di shka kujtuva, a në Shtonja, dikur e ka zhvullu që tu ka është Romulak. Po, a në Shtonja, hajt, dikush tjetër ka zhvullu, po. Dikush, për ma qëtë qashtë të mu. Po? Shqyë që si ka ngrej një adetima, se kejtë rafshja kështë qitë. Po, dhe po. E dhe në alokë shumë kujtu që është taj bulli për shumë në stalivit dhe veshë ndri dhe tuka. A po, a po. Po, tybe. Se ti rafsh pëshe, krejta? Kejtë për ma qëtë rafsh. Rafsh tuka. Se di e morë me anija, me shka e morë. A? Më zdi me shka e morë këni. Mirë, a ke pi bari, a ke hongër bari? Kumpina im. Ha? Me hongër si shkur gjonë, jo, me pishka ishë. Me hongër ti kishe mujtë edhe kashtë. E aje kishë plohën. A plohën? Ta si, me të pitë diçka tjetër, në aspektin sociologik që të socializohemi me jetën me, që kamë ndonë ti, cila është mosha më duhur për martesë? Po shë zhute në ajmë budollë të martuar më heret, ta të matë mes një pak e shtynë ka pak. Po? A që boba a martu më heret, boba janë, po, këndërinja martu, i ko të rigëroj ko. Tri gro! Tri gro e këpër bërë. Këpër martu ma herë. Këpër dhe? Këpër ka budol të martu ma herë. Ota, që është bje fati burë. Qenë ka poligamist, ba, që për shumë kër i ka dy gro është bigamist, trigamist, poligamist bërë pastaj. Pua, jo. Burë që i ka më shumë gro, që është poligamist. Jo, lojë të naj, thujnë tarak. A të ju tarak? Jo, për shumë shumë. Në tarak e thyrën bobën. E mirë, masu tarak pe që ishi burën që i ka disa gra. Po nëse një gru i ka disa burra, që shi thënë ju? I thënë shpi. E të gjithë një hëllë të natasht, të ju e së di burë. Në mirë. Sa, a i një ka lablak me ju? Ush, ta të të mëtë, mashë jem, ketë mashë jem. Po? Ketë jem dështrem që anë e me dëhon drejata dhe lapuqa. Po, a? Në mahol të tënë, ketë thënë mahol a lapuqa. E shqitje baba që i dilëshin të qitë edhe halovi që analke, rëpë. Po, a? Këtë lapuqa jem dajmë. Lapuqa? Po, pa shazutin. Në këmë fanë veshtë më dhe e kështu po. Jo, unë i këmë posna. I këmë nëreqë. Po, a? I këmë bo operacion, i këmë nëreqë. O, sa mirë. Po, a, i këmë nëreqë. E qështë i nëreqë? Po, baba, thamë si së bonë e së njëtë, fa shkëndre që i veshtë.
shtu. U dusha me zjell. Po të me zjell, a që ndur, desh banë së nërë, desh ditë që vesht, të në shko ashtë pine që vesht. E pse zjell dhe mi i bo vesht? Po e buna me na i kam dybil, edhe mu me prish njonin, jet njonin. A më bo së nërë, mos kosh ka në rejt njëri. Po, ata vlazni tjerë, a i kanë regullu vesht? Jo, bën a i me një së lapu që të na, porë të begjet pa cilë, mi pos nuk dolin. Mi par, e mi nëjë pas ka shti tripave bari ty, e? Pak punaj, po pa shas, a, a dhe së bari në kina? Shumë cigare pas ke pi. Shumë kom pi. Ku për blin? E mjellum, vetë e mjellum. E mjellum? Po, në katone kam një mal, nëjë, fell. Zabeli thujna. Po? Në breqef së naltë, ato asë policia së në hinë, hisë. Po? Na bilir me smikë qysh potin ullën e harrojmë ku akonë. Vishë ka gjarpit, susin, tajnë, cakatujnë. A po, a? Po, pa shazutin. A, po tajnë gjarpit ty? Kur shumë më mongar, gjarpit në malë temë më mongar, jo, bërnej. A po vjeni dit ati, atje, e këshyrë venin dhe... Me qullin një, lejbarja. Shprele së dushat e tu. A, me arë vetëna me mihirin? O, li e mihirin se për ta pisë këna i gjarpën. Ta një thuka li e një kohërë. A dhe vetë burë, tirë së dushat të. Qa kuptëm ti me fjallin gjelëzi? Po, shi qënë. Gjelëzia është fenomen i cili e ka burimin edhe rjedhë nga imaginot të njeri jutë. Ha? Ka një herë edhe prej para gjukimeve. Po, ka herë banë edhe hajnë kumptimin pozitiv në lidhe me qifta, nëse është me mos, nuk gjelëzën fort edhe je pak shije partneritetit. Je pak shije partneritetit? Po, nështë me tepru. Po, gjelëzia tepru në kalën së mundje, na e me ndohë. A të këtojë të atë që ta futë i shkullë një rria, që s'nishe. Ha. Gjelëzia tepru në akon. A, po, dhe, po. E budalakia? E, budalakia, është të sen, na e më pashtë azutin. Shqyë që s'tu ka shfoqë halose. Halo! Kuku maru. Nuk ka shpinë kësurë që se ka mrena. Ushtë me e fanshme se Coca-Cola. Ha. Pashtë azutin. Mi që ka një të mirë budalakia që ke tjetën e bartë dhe se din që e ki për mas. A, a i e, dhe më fanë. Ja, se din. Se cili? Se, Allah, se na e kanë dhjithë për komet mongës në duket. Ishtë me kua, di që është nolin policia kur të pi jovështë, ta fut pipin gojë, ta frynë së për qene ke pi alkoholin e din. Po. Thash, një ditë të kujtova, me bu me posa si piti, si ti frynsh me ta mod budalokin. Shka ta mërë menen e më, kur ti kësha frynjune, së për qene ma këshit. Je, i shprin shkretaj? Po, po me frynë këta të lepojtët e një. Rishë no, se apet për tham no, se kur gjo me smujsh a me thamujt, bile me budalak të ka përcej. Me të shkabja. Ta ka përcesh, a vjenë se më ka shumë cigore, a gjyshë të tani këtë të masën e atë. Qysh? A po vjerë nga rjo mishtë dhe një dytima. Bashk? Bashk, po dhe. Na. Tani ishe ma mirë në utën këtë ma qitë atë. Profesorit, a? Po e pinë dhe profesorat ka jërë, po të ka të zëj. Për jashtë! Tani, a petë bombonin a pe marë. Merë bombonin dhe hu për jashtë, kom të zëj. Ki me lykë, po të ka të zëj. Pese, kom të zëj.